παραπούνες δέρα είμαι κα χένε χάπουρ σα έρχει καν τροκίτουρ. Φόρτσα τρέα, δε φόρτσα το ρεγιστρούρα με πάρνες ζέδιε. Καν τροκίτουρα τάν δέρεν τίμε, ιόν με δέρεν τούρε, σκάρενσι, εδίν φάρε μία να τάχει καν τροκίτουρ. Πάστα ευέντο συμβέτ. Ju po i konsiderone ftesat e tyre? Nuk jam un që vendos strategjit dhe prioritetet e tyre politike. Un vendos prioritetet për demokratët euroatlantik dhe për areatet tanë. Ne kemi një parakusht që është integriteti i çdo kandidati, pra jo para të pista, jo lidhje me krimin dhe nuk kemi asnjë paragjykim tjetër. Pastaj nëse dikush që ka trokitur disa herë në derën tonë, në derën time, ndryshon mendje për një arsye apo një arsye tjetër, ja lëm atyre, mund të jenë vendime të gabuara. Ky dikush do pranojë një listë të tërgjat nga radhët tuaja që ta fus tek lista e vet, si? Sepse nuk bëhet fjalë vetëm për emrin, kemi realist strukturë. Se dua të di objektivin për 2025, deri ku shkon? Përveç Lulzim Bashës që mund të marrë në një mënyrë apo në një tjetër mandat deputetin në kuvend. Jo, këta janë. Se s'besoj se ambicia është për kaq. Këto janë për ato që i quajtët forca të reja. Unë nuk jam këtu si një individ. Unë jam përfaqësoj këtu një strukturë të shtrirë në 5000 qendra të votimit në gjithë Shqipërinë. Me struktura të angazhuara, me kryetar degësh, me kryesi partie, me këshill kombëtar, me vendimarrje, me program, e vetmja forcë politike që ka një program të shpalosur tashmë, dhe sigurisht këtu ka vend edhe për ato forca të cilat numerikisht mund të jenë përbënë nga disa individ, disa prej tyre që kanë planuar në këto takime, s'kan as struktura, për sa kohë që qëndrojnë të vendosur kundër qeverisjes Edi Ramës dhe për një alternativë e cila i shërben njerëzve, i shërben Shqipërisë. Mirë, po për kandidat për kryeministër humb shansin 2025 në paktën apo? Jo, nuk humb fare shansin. Jo, me këtë lloj formati bashkëpunimi them unë, se ditën e varet shansi sepse gjithçka varet nga performanca. Në shpërmasa është kompromisi juaj, pastaj me atë dikush ju draket tek dera, këtë se di. Varet gjithçka nga performanca elektorale. Por këtu, si asnjëherë tjetër, ne do të qasemi njerëzve pas një kompleks nga e kaluara, ne do t'ju çojmë kandidat për deputet që e para vinë nga komuniteti, kur thonë fikin dritën me komunitetin ku do kërkojnë votën, natën, zgjohen me ta, çojnë fëmijët në shkollë me ta, përballen me problemet me rendin publik me ta, kur thonë dëgjojnë krismën e krimit në një kohë me ta, pra nuk ndodhen në lounge-et ekskluzive dhe të shtrenjat të Tiranës, ndërkohë që krimi ndodhen në Shkodër, apo në Elbasan, apo në lagjet e Tiranës, pra njerëz që jetojnë me hallet e njerëzve. Ky është mësimi i parë nga e kaluara, dhe mësimi i dytë është që ne do t'i japim fuqi atyre që këto 3 vite kanë qëndruar me sakrificë personale për diçka më të madhe në cilën kanë besuar. Njerëz të cilët këto 3 vite nuk janë tunduar nga oferta për të shkuar poshtë katit 8% në listë mbyllur, apo për të marrë një dorë para, apo për të marrë një tender nga Edi Rama, apo nga Arion Veliaj, apo nga Belinda Balluku. Këta njerëz që kanë qëndruar 3 vite përballë joshjeve dhe presioneve qeveritare, dhe të shumë llojshme, edhe të krimit, po dhe të pjesës tjetër të opozitës, e kanë provuar tashmë që duke zgjedhur të qëndrojnë me sakrificë për interesin e njerëzve kundër interesit tyre, të njëjtën gjë do të bëjnë edhe nesër si deputet. Pra kemi, si më thënë, fushën e hapur për të ecur përpara me një ekip, me një korpus kandidatësh që si asnjëherë tjetër do të jenë më afër qytetarëve se kurrë më parë dhe janë të sprovuar tashmë, nuk janë njerëz, janë të sprovuar që kanë qëndruar me kosto të mëdha për interesin e demokratëve, për interesin e opozitës, për interesin e Shqipërisë kundër trekëndshit Bermudës dhe intrigave të Edi Ramës dhe qeverisë së tij. Precedent të kaluar, si për shembull zgjedhjet e fundit për Bashkinë e Tiranës ku kandidati nën siglën tuaj, kandidati juaj doli i treti në radhë, forse tretë politike që s'kishte ndodhur kurr. A i bën skeptik ta bashkëpunëtorët e mundshëm të rinj tuaj që të mos jenë edhe aq besim plot se ju keni vota në... Kush vjen për të parë se çfarë favori do të marrë, më mirë të rrinë shtëpi. Jo, flas sa vota ka Lulzim Basha, se bëhet një llogari edhe kur bashkëpunohet. Ne nuk e shohim votën si... Testet elektorale janë ato që masin deri diku. Sigurisht, ne nuk e shohim votën si diçka që mbyllet në shtëpi pas zgjedhjeve dhe mbahet për të tundur para zgjedhjeve. Ne e shohim si një realitet politik i cili duhet reflektoj ato që njerëzit duan për veten e tyre dhe familjen e tyre. Thënë shkurt, detyra jon është ju japim njerëzve alternativën. Një ekip të përkohë, njerëzish pa lidhje me krimin, pa korrupsion, me qëndrime të qarta që i shërbejnë njerëzve, jo një grushti politikanësh, siç është mbështetja pa kushte për spakun, për luftën kundër korrupsionit, për përgjegjësinë totale të politikanëve, se sot politikanët jetojnë një realitet të shkëputur nga qytetarët, me imunitet parlamentar,
të cilin ne duam ta heqim. Vetë ngjëra politikanëve. Po, merret parasysh kërkesave prekosh. Po sigurisht e keni denoncuar edhe këtë fakt. Po, okay. Tani të kthehem edhe një herë. Pra ne kemi për detyrë të japim një ekip përkor dhe një program i cili në mënyrë të detajuar por bindëse jep zgjidhje për situatën e rëndë ekonomike, sociale ku ka pllakosur qeveria e Ilir Ramës Shqipërinë. Përgjegjësia për votën është e qytetarëve. A, nëse ka vërejtje për ekipin ton, nëse ka vërejtje për programin ton, nëse ne nuk kemi një gjendje të artikulojmë atë në mënyrën e dur, apo ta mbrojmë në një debat publik i cili dhe sot e kësaj dite mungon, sepse debati mbizotrohet nga teatri Rama Berisha dhe bedelët e tyre. Por nëse ne e bëjmë të detyrë, atëherë do t'i themi fare qartë qytetarëve, nënave dhe baballarëve, gjyshërve dhe gjyshëve, votoni për alternativën, ja ku e keni, qofse doni të mbani Sali Berishën, Ilir Metën, dhe Edi Ramën, qofse mendoni që jeni mirë me ta, vazhdoni me ta. Ama qofse, si që tregojnë gjitha studimet, doni ndryshim, tek Demokratët Euroatlantik, tek platforma jon, tek programi jon, tek përkushtimi ynë, tek ekipi ynë, keni alternativën e jani dhe votoni. Jeni akuzuar shpesh dhe shumë fort se keni bashkëpunuar ndër vite me Edi Ramën, sidomos kur keni qenë në kryet Partisë Demokratike, por ndoshta edhe më pas, keni një përgjigje shteruese për këtë? Që Edi Rama ka preferuar dhe preferon për kundërshtar Sali Berishën dhe Ilir Metën, ky është një fakt tashmë që shikohet. Po dhe me ju nuk ka shkuar keq. Shikohet nga hëna. Historia ka treguar që dhe me ju nuk ka shkuar keq. Jo vetëm që ka shkuar keq, por jo vetëm ja t'ju them unë. Jo vetëm që ka shkuar keq. 17 maj në famshëm. Ja t'ju them unë. 17 maj ishte vulosja e një plani amerikan për të mundësuar zgjedhjet parlamentare, gjithçka tjetër që është hedhur në tregun mediatik është dhe fajim që se kam që s'jam marrë me të, e kam lënë kështu domethënë. Gjithçka tjetër janë domethënë sajesa për të marrë mendjen e fëmijëve, sepse janë po këta njerëz që denoncuan 17 majin, që po ti shkosh futur në Google dhe shikon me zëm me figur duke dorë tokit 17 majin. Win win win, thoshte zoti Berisha. Fitore e jashtëzakonshme, thonin të tjerë se s'duhet i marr gjithë me emër. Po hiqe këtë të kthemi te pyetja më pashme. Nuk ka në Europën e pas Hitlerit dhe Mussolinit rast të armiqësisë personale të kryeministit të vendit me kryetarin e opozitës si armiqësia e Edi Ramës me Lulzim Bashën. Të arri derisa të paguaj, të korruptoj drejtorin e kundër zbulimit të FBI-së së New Yorkut për goditur Lulzim Bashën, që është sot një lajm ndërkombëtar dhe ai tjetër është në burg 6 vjetë gjysmë, ka shkelur çdo kufi. Prandaj çdo kujt që ushqehet me konspiracionin e bashkëpunimit me Edi Ramën, le t'i hap sut, le t'a shoh qartë. Ai në këtë formë edhe për non gratën e Berishës, apo për këtë nuk vlen? Shiko, përpjekja për të marrë diçka që qartësisht ka ndodhur në raport me mua, kjo është një fakt i pikë. A janë merituar dy non gratat e Berishës? A dy partnerët tanë më të mëdhenj? Nuk jam unë që mund ta gjykoj këtë. Po mirë, një perceptim me keni ose e njihni më mirë nga kushdo? Fakti është. Keni qenë pjesë e qeverisë tim? Po, pra po. Fakti është, ka dy gjëra, ti them haptas fare. Sot zoti Berisha është në ndjekje penale për korrupsion. Po. Dhe sigurisht ky proces gjyqësor, flet apo do të flas në mënyrën më shtëruese edhe për masat e marra që janë masa jo gjyqësore, janë masa administrative nga dy vende që njihen për standardet e tyre të larta të demokracisë dhe të shtetit të drejtës. Ajo që është frustruese është pa diskutim, se çfarë po ndodh me Edi Ramën. Edhe është kjo pikrisht, siç u thash në fillim të bashkëbisedimit, që tmerron Edi Ramën, se nëse shikon zoti Berisha përballet me këto akuza dhe në fund fundit është drejtësia ajo që do t'ia përgjigjen për këto akuza, imagjinoni se çfarë e pret Edi Ramën me të njëjtin standard. Ju besoni vendimarrjes së kësaj drejtësie? Unë mendoj se është në sot gjithmonë, por në veçanti sot jetike për të ardhmen e vendit që Spaku të ketë mbështetje totale dhe të pakushtuar politike. Kjo s'do të thotë që Spaku është perfekt, asgjë në këtë botë nuk është perfekte, vetëm Zoti është perfekt. Por nuk e besoni që është i kapur nga Rama, se nuk e keni pjesë të retorikës tuaj, kështu që nuk e vënë dyshim që Rama nga mëngjesi deri në darkë bën gjithçka për të intimiduar, për të kapur, për të vënë në presion Spakun, por ka një aleat këtu ose dy aleat. Që janë? Sali Berisha dhe Ilir Meta. Po mirë, si janë aleat këta? Sepse ndajnë një të thallë. Por vetë janë të dy sot, dy liderët e opozitës, dy kryesorët janë në izolim. Njëri shtëpiak prej gati një viti, tjetri prej pak kohësh në qelinë e 313-s. Është fare e shkurtër, sepse nëse Spaku do ta bëjë punën e vet deri në fund, se shpejti do t'ju bashkohet Edi Rama. E besoni ju këtë? Nëse Spaku do bëjë punën e vet deri në fund, se shpejti do duhet t'i bashkohet Edi Rama, dhe kjo i bën
bashkaksioner të BTS-s kundër SPAK-ut. Keni informacion apo e keni kështu perceptim? Shiko, një njeri i cili qartësisht është kapur, si që thamë, në aferën e shekullit, aferën me Gonigal, gjurmët e cilit ndodhen në çdo aferë korruptive madhore, si rezultati cilës Shqipëris i kanë humbur miliarda euro çdo vit, pa diskutim, ka lënë mjaftushëm indicje, edhe pa kallëzimet penale që tashmë janë bërë kundër tij në SPAK, për të mos e bërë gjumin e qetë. Me këtë përgjigje indirekt ju po më pranoni mua që besoni se edhe Meta me Berishën janë fejtorë. Në gjithë jetën time, edhe para se të nisja të studioja drejtësi, kur nuk kam atribuar faj juridik pa fakte juridike. Kështu që e vetëmja gjë që mund them këtë aspekt është që drejtësia për herë të parë në 34 vite po godet njerëz që konsideroheshin të paprekshëm, kuptimin po i heton, por në fund fundit ajo që pres në çdo rast, kushdo qoftë ky, edhe kundërshtari më i madh politik që e ka çuar këtë në kufit e një armiqësie personale që është Edi Rama, unë pres që drejtësia të veprojë në bazë ligjit dhe jo në bazë të dënojë Sali Berishën dhe preferencave personale. Ti rritet shpresa të marrë Partinë Demokratike sërish? Absolutisht jo. Sali Berishës i kam uruar që nga fillimi të merrte vendimin e duhur për veten e tij, për familjen e tij, për Partinë Demokratike dhe për Shqipërinë. Kam marrë vendimin e gabuar dhe pa diskutim që pasojat i vuan ai, po i vuan dhe Partia Demokratike, i vuan dhe Shqipëria, dhe kjo jo vetëm që nuk përbën shpresë, po përbën një maraz, një mërzitje të madhe për mua. Gjithsesi, ka qenë vendimi i tij.